Mirësardhët në magazinën Info Plus të nderuar shikues, do të jemi bashkë me zhvillimet kryesore të ditës dhe me mysafir të ftuar. Kryeministri Albin Kurti ka falendëruar deputetët evropian dhe amerikan, të cilët i kanë dërguar përfaqësuesit të lartë të BE-s Joseph Borrell një letër me anë të së cilës i kërkojnë Brukselit dhe Washingtonit që të ndryshojnë qasjet e tyre në raport me Kosovën dhe Serbinë. Qeveria ndërkaq ka miratuar edhe një projekt udhëzim administrativ për masat e duhura parandaluese e mbrojtse për ndalimin e pjesëmarrjes së fëmijëve në klubet e natës dhe hapësirat e tjera të ngjashme, po ashtu ka ndarë mbi 250.000 euro për librat e nxënësve në Luginë të Preshevës. Kryeministri Albin Kurti ka quajtur si zhvillim pozitiv për Kosovën në rrafshin ndërkombëtar letrën e mbi 50 deputetëve evropian, senatorëve, kongresistëve amerikan, 10 kryetarëve të komisioneve parlamentare të politikave të jashtme, përfshirë edhe Ukrainën, të cilët ju kanë drejtuar përfaqësuesve të lartë të BE-s e SBA-s. Ky lloj mbështetjes na e forcon përkushtimin ton për deeskalim të plotë të situatës në 4 komunat në veri të Kosovës, angazhimin për demokraci dhe bindjen për liqëshmëri e kushtetueshmëri. Kurti ka folur edhe për funksionimin e drejtësisë në vend, tha se ka shumë raste kur nga mosveprimi i sistemit të drejtësisë persona me precedent penal ende në lirshëm dhe marrin jetën e qytetarëve. Shembull është rasti i fundit me shqiptimin e dënimit me burgim të përjetshëm të vrasit të sëndjerës Marigona Osmani, pra Dardan Krivaça. U dash një shoqëri e një popull i tërë ta dënoj publikisht krimin në mënyrë që gjykata të mund të nxjerrë një verdikt meritor. Duke referuar raporteve të fundit UNDP-s dhe USAID-it, Kurti tha se teksa niveli kënaqshmërisë për qeverinë është rritur në mbi 50%, por organet gjyqësore dhe ato prokuroriale trendi i tillë vazhdon të jetë i ulët. Reforma është domosdoshmëri e vettingu është zgjidhja. Tash e 5 muaj jemi në pritje që gjykata kushtetuese t'i hapë sa më shpejt rrugë jetësimit të kësaj reforme. E koha po kalon, koha që kalon është kohë humbur. Qeveria në këtë mbledhje ndon mbi 254.000 euro për Luginën e Preshevës për pajisje me tekste mësimore në gjuhën shqipe për vitin shkollor 2023-2024, ndërkohë krejt në fillim kryeministri e uroi ministrin e rritë mbrojtjes e Jup Maqedonci, derisa falenderoi për kontributin ish ministrin Armen Mehaj, ndërkaq bashkëshortës së tij dëshiroi shërim të plotë. Edhe deputeti Gjerman Knut Abraham nga radhët e CDU-CSU si ka dhënë mbështetje letrës së përbashkët të mbi 50 deputetëve evropian e amerikan pro Kosovës. Në rrjetin social X, deputeti Abraham ka shkruar se kjo letër është një nismë e mirë në kohën e duhur. Ndërkohë mbi 50 deputet, në mesin e tyre edhe senator e kongresist amerikan, 10 kryetar të komisioneve parlamentare të politikave të jashtme të 16 shteteve, përfshir edhe Ukrainën, kanë shprehur mbështetjen e tyre për Kosovën dhe kanë bërthirje për qasje më të ashpër ndaj Serbisë. Deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës, Blerta Deliu Kodra, në një konferencë për medje, ka kritikuar pushtetin duke thënë se emrimi i Radojçica Rado Mioričić, drejtor në komunën e Leposaviçit, e cenon karakterin e shtetit dhe institucioneve publike të Kosovës. Siç po e shihmi, tashmë afera Zdravo nuk është thjesht një aferë e simpatisë në mes të listës serbe dhe të Albin Kurtit, por është një aferë që ka implikime direkte në shoqërinë tonë, dhe në shtetin ton, e mbit gjitha në vetë karakterin e shtetit ton. Para disa ditësh në media doli një interviste ish deputetit të listës serbe Slavko Simic, i cilin përgjigje ndaj kinse padis, nga ana mimoza kusuarit për përgjimet e aferës Zdravo, nëzori edhe disa pretendime jashtë zakonisht qetësuese për cilat konsiderojmë se duhet jenë të shqetësuar edhe qytetarët e Republikës e Kosovës. Në mes tjerash, ajo që u pa qartë se koordinimi në mes të Albin Kurtit dhe të kriminalit Radojçić është koordinim shumë i thellë, është koordinim shumë i fortë, se sa përpjekjet idioteske të koalicionit Zdravo për ta minimizuar atë. Edhe Lidhja Demokratike e Kosovës ka adresuar kritika ndaj qeverisë. Shefi grupit parlamentar i kësaj partie, Arben Gashi, në një konferencë për medje, ka kërkuar hetim serioz për rezervat shtetërore. Sipas tij, në seancën e parë të Kuvendit të Kosovës, në sesionin vjeshtor, do të kërkojnë që të formohet një komision hetimor për të hetuar keqpërdorimet dhe abuzimet e mundshme me rezervat shtetërore. Keqpërdorimet
dhe abuzimet eventuale në rezerva shtetore, pikërisht me produktet esenciale, kërkojnë qasje hetimore, serioze dhe përmbajtësore. Prandaj, në emën të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, në mbledhjen e parë të sesionit vjeshtor të Parlamentit të Republikës, do të kërkoj të formohet një komision hetimor për të hetuar keqpërdorimet dhe abuzimet e mundshme me rezervat shtetërore. Kështu që, përveç hetimeve penale që duhet t'i bëjë prokuroria e shtetit, ne konsiderojmë se është domosdoshme që të kemi hetime parlamentare për të parë nga afër sa i respektuar ligjet dhe procedurat për çështjen e rezervave shtetërore. Javën e ardhshme pritet të rifiloj gjykimi në Hag në rastin e ishkrerve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimi. Në këtë gjykim pritet të vazhdimi dëshmive të dëshmitarve të radhës. Gjykimi ndaj ishkrerve të UÇK-s, si pas kalendarit, parashihet të mbahet nga datat 14, 15, 16 dhe 17 gusht, duke vazhduar tutje nga 28, 29 dhe 30 gusht. Gjykimi ndaj tyre ka filluar më 3 prill të këtij viti, pas më shumë se 2 vjet zvarritjeje, Thaçi, Veseli, Krasniqi dhe Selimi po qëndrojnë në paraburgim në Hag që nga nëntori i vitit 2020. Prezidentja Vjosa Osmani ka dekretuar guvernatorin e ri të Bankës Qendrore, Ahmet Ismaili. Osmani thot se kushtetuta, ligjet, integriteti dhe profesionalizmi duhet të jenë udhërrëfyes përgjatë punës në institucionet shtetërore. Ndërka që Ismaili ka prezantuar vizionin e tij për BÇK-n si dhe nxitjen e rritjes së qëndrueshme të bazuar në përkushtimin ndaj shërbimit publik, efikas dhe transparent, njofton zyra e prezidentes Osmani. Ministri i Bujqësisë Faton Peci në një konferencë për media pas mbledhjes së qeverisë deklaroi se këtë vit Kosova ka mundësi të mbulojë rreth 70% e nevojave me grur. Aktualisht këtë vit Kosova ka rekordin e të mbjellave në të gjitha kulturat e posaçërisht në sektorin e dritrave. Mbi 66.000 hektar janë të mbjellur vetëm me grur. Niveli i rendimentit dykon cilët afer 4 ton për hektar. Në rast se e kalkulojmë me numrin e popullsisë dhe standarde ndërkombëtare sa kërkon konsumimi ditor, ne mund të themi se me këto të mbjellat me sipërfaqe, në rast se e gjithë sasia e grurit dedikohet vetëm për konsum të qytetarëve, ne mund të themi se kemi dikon rreth 70% të mbulueshmërisë së nevojës së tregut. Me ftesë të Këshillit Kombëtar Shqiptar të Luginës, po qëndrojnë për disa ditë disa media kosovare. Ata kanë përcjellur nga afër problemet me të cilat ballafaqohen qytetarët e Luginës së Preshevës. Do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetaren Arlinda Sejda, e cila po merr pjesë në këtë vizitë dhe na i sjell hollësitë të vizitës së ditës së fundit të kësaj vizite dhe normalisht do të na sjell edhe përshtypjet e para se si është pritur vendimi i qeverisë së Kosovës për ndarjen e buxhetit për librat shqip. Për më shumë hollësi lidhemi tani direkt me Arlindën. Arlinda, unë ta kaloj linjen direkt në Preshev për të na sjell informacionet e fundit dhe përshtypjet e para sa i përket vizitës, të cilën keni qëndruar tash e 3 ditë jo vetëm ju si ekip i televizionit publik të Kosovës, por edhe media të tjera. Përshëndetje, Dona, për ty dhe gjithë shikuesit e RTK-s. Po, në fakt është dita e tretë e vizitës së mediave në Preshev me ftesë të Këshillit Kombëtar Shqiptar të Luginës, por po nis këtë paraqitje me lajmin e fundit, pra me ndarjen e buxhetit për librat shqip nga qeveria e Kosovës për nxënësit e shkollave fillore në Luginë. Pra viti i ri shkollor për nxënësit nga klasa parë deri klasa 8, pa dyshim që viti i shkollor do të nisë me tekstet shkollore në gjuhën shqipe, kjo fal për krahjes dhe ndarjes së buxhetit nga qeveria e Kosovës që shkon si mbështetje për Luginën. Ndërsa nxënësit e shkollave të mesme, pra të gjimnazeve në komunat e Luginës, do të vazhdojnë të mësojnë me tekstet e ndara si kur viteve tjera, por që nuk janë
në gjuhën shqipe, pa dyshim tekstet të cilat i blejnë këtu dhe kurikulat të cilat i ndjekin si zakonisht. Besoj që kanë parë shikuesit edhe nga kronika që kemi realizuar ditën e djeshme, nxënësit e shkollave të mesme do të vazhdojnë mësimin vetëm me një libër pra në gjuhën shqipe, dhe ai pikrisht është libri i gjuhës shqipe, pra i lëndës së gjuhës shqipe. Është mirëpritur jashtëzakonisht si vendim nga ana sidomos e qytetarëve, të cilët kryesisht po hezitojnë të flasin para kamerave për tema të ndryshme për shkak të paparazisë që kanë këtu dhe kryesisht për shkak të situatës në të cilën ndodhen në vazhdimsi, por vlerësohet si një piknisje shumë e mirë, sepse mësimdhënia nga klasa e parë vlerësohet edhe nga mësimdhënësit, që është ajo baza fillestare për përgatitjen e nxënësve në lëndët ku veç nisin mësimdhënien, pastaj për të marrë edhe njohuritë e tjera tutje. Është një lajm i mirë për gjithë qytetarët, por e kemi konfirmuar edhe nga Ministria e Arsimit dhe janë zotuar që ky projekt nuk do të ndalet prej tash e tutje për të mbështetur shkollat fillore për nxënësit shqiptar në Luginën e Preshevës me tekstet mësimore. Janë dikun rreth mbi 265.000 euro që janë darë pikrisht shumë për tekstet e shkollave. Ka paparazi peripetit të shumë ta me të cilat po balafaqohen qytetarët e Preshevës, Bujanovcit, përgjithsi, Luginës dhe fshatrave për rreth që kemi arritur t'i shohim për sa afërmi gjatë këtyre ditëve sa po qëndrojmë këtu. Mirë po kemi parë dhe entuziazmin e jashtëzakonshëm të të rinjeve për arritje të shumta në sfera të shumta, sidomos sa i përket edhe shkollimit dhe ndjekjes së aktiviteteve të ndryshme kulturore. Sigurisht që padyshim edhe ditëve tjera do të sjellim informacione të ndryshme përmes kronikave të cilat i kemi realizuar përgjatë këtyre ditëve, që sjellin edhe personazhe dhe vështirësi të shumta edhe në regjistrimin e adresave vendbanimit ku jetojnë, vështirësitë që i kanë edhe mërgjimtarët kur zakonisht nuk jetojnë këtu, por jetojnë në shtete tjera, dhe me sa po të ardhur në vendlindjen e tyre ballafaqohen edhe me fshirje të adresave që llogariten se nuk kanë fare vendbanim. Do të sjellim një histori ekskluzive për këtë çështje, mirë po sa i përket edhe jetës kulturore ka një entuziazm të jashtëzakonshëm për krijimtari, mirë po ka vështirësi të shumta, siç është ajo e ditës së djeshme, shfaqje së filmave shqip, ku për shkak të paparazis, për shkak të mos respektimit të dy gjuhësisë në fakt, nuk po lejohen edhe të transmetohen dhe të shfaqen si premier, ndoshta edhe një gjë të tillë, janë detyruar që të njëjtit ta bëjnë dje në Prishtinë. Por nëse flasim për anën pozitive, si kurse edhe në Kosovë dhe në kudo në visat shqiptare, është koha ku mërgjimtarët frekuentojnë vendlindjet e tyre pa dyshim, një frymë shumë pozitive pushiet edhe në Luginë, pas diteve sheshët janë plot me njerëz, ka një energji pozitive, ka shumë rini. Çfarë kemi parë? Mos respektimi, mos lejimi i respektimit të simboleve është një ndër elementët që karakterizon sidomos këtë pjesë ku jetojnë shqiptarët, por kemi vizituar konsulin. Është një fshat në Luginë të Preshevës në afërsi të Bujanovcit, karakteristik shumë e veçantë e tij, i rrethuar krejtësisht me flamuj shqiptar. Njihej si një vend ku në vitin 2001 është arritur marrëveshja për ndalimin e luftës në Luginë, por ka edhe mërgjimtar të shumë që pikrisht vinë nga ai vend, që janë aktivistë të vjetër, madje e Bamirës, që jetojnë në vendet të ndryshme, e ne do të sjellim në vazhdim një rrëfim që besoj është interesant për shikuesit tanë. Kemi intervistuar një nga mërgjimtarët që ka ardhur në vendlindje për gjatë këtyre ditëve për të takuar me familjarë
te ti, por edhe për të parë mundësinë e investimit të sidomos në sport për të përkrahur rinin këtu. Kemi realizuar një bisedë shkurt me të, është një prej atyre që më shpesh e viziton vendlindjen, mirë po kësaj radhe na ka treguar më shumë detaje. Edona, unë do të shtoj shikuesit që ta ndjekin këtë intervistë shkurt të lloj rrëfimi një mërgimtarit nga Lugina, pikrisht nga fshati Konçul, dhe për të takuar me shikuesit gjatë ditëve në vazhdim përmes materialeve që kemi përgatitur këtu nga Lugina me kolegët e mediumeve të ndryshme. Kemi trajtuar tema të ndryshme që do t'i transmetojmë, por tani i ftoj shikuesit që të ndjekin materialin e përgatitur nga fshati Konçul. Gjatë periudhës së verës, pa dyshim, gjithë shqiptarët të cilët jetojnë në Mërgati a mësyn vendeve të tyre për t'i vizituar apo për të qëndruar me bashkat vetarët, por edhe për të vizituar familjet. Me gjitha të, ne ndodhemi në fshatin Konçul të komunës Bujanovcit, ku kanë ardhur shumë mërgimtarë për të vizituar vendlindjen e tyre. Do të zhvillojmë një bashkëbisedim apo një intervist me një aktivist të hershëm, është edhe Bamirës dhe po ashtu mërgimtar i kësaj pjese, pa dyshim. Atëherë do të flasim me zotri Lulzim Maliqin për aktivitetin që bën, për vështërsin që kanë shqiptarët këtu, mirë po edhe për Mërgatën e cila viziton vendlindjen për gjatë kësaj kohë. Përshëndetje, zotri Maliqi, dhe faleminderit. Përshëndetje, por ju e faleminderit që keni gjetë kohë me vizitu sot fshatin tonë të lindjes, fshati i Konçul në Luginën e Preshevës. Si çdo vit edhe në këtë herë, ne jemi këtu musafir, mundohemi të vim ma shpesh në Luginë, në Konçul. Do të thotë pak kohën e fundit rinia apo na largohet. Do të thotë ne vim shpesh, unë personalisht vi shpesh këtu në Konçul, 6-7 herë në vit dhe e një vetën mirë kur di këtu, mundohemi me kriju mundësi të mira për rinin, për fshatarët e mi, çdo mundësi që e kena dhe nevojën që e kam fshatarët e tonë edhe në Luginë Preshevës tonë, mundohemi me marat pozitivitetin dhe mi përkra në atë mënyrën dhe atë mundësin që e kem na. Sigurisht kjo një copës e asaj çfarë e përcjell gjithë Mërgatën shqiptare, por edhe bashkëdhëtarëve në Luginën e Preshevës. Ajo se çfarë lën përshtypje në momentin e parë në hyrje të këtij fshati është simbolika e flamurit kombëtar që në fakt nuk shihet gjithandej. Do doja t'ju pyes, sigurisht keni jetuar për shumë vite këtu, pastaj për të dalë në Mërgat. Çfarë e ka ndryshuar vendlindjen tuaj për gjatë këtyre vitë? Po, këtyre vitëve munda me thonë se ka për shumë pozitivitet. Shefni këto rrugët janë të asfaltume, kur kam jetu në këto s'kem pas rrugët të asfaltume. Shkollën e kena renovu, ndryshimi i fshatit, shumë sene të mira që po punojnë të rritë e fshatit tonë, është për një lavdat. Do të thotë edhe besoj edhe shpresoj se do të hecin me këtë rritën, rinia fshatit tonë të punojnë, jo vetëm për fshatin tonë, për në gjithë Luginën të kemi aktivitet pozitiv për popullatën tonë, shqiptare që jetojnë këtu në Luginë. Pa dyshim se entuziazmi i të rinjve vrehet, shihet, mirë po njëkohësisht ballafaqohen edhe me probleme të shumta. Duke e nda përvojën tuaj shumë vjeçare të jetesës në Mërgat, si mund ta komentoni ndoshta çfarë është ajo që nuk po i lejon të rinjet këtu që të marrin atë hovin e zhvillimit më të madh? Po të kishte qenë një investim më i madh i shtetit apo i shtetit Kosovës dhe i Shqipërisë me siguri se të ri do ta kishin gjetë veten këtu më mirë. Unë si preferoj, unë jam vetë në Mërgat, jetojnë në Gjermani, po si kisha preferu shumë të rive se tash për tash ka mundësi veprimi edhe këto. I kisha ftu të gjithë mërgimtarët e Luginës, me investu sa do pak, me kryu do një vend punës të mirë, që rinia mos ta kenë kokën e tyre Zvicrën, në Gjermaninë, po të fokusohon këtu dhe ta gjenë vetën në mënyrën më të mirë të mundshme në vendlingjën tonë. Se këtu e kemi familjet e tona, këtu e kemi vendin tonë dhe këtu mund me një vetën ma mirë dhe është ma mirë për jetuar këtu. Më thatë që ko pas kohë e vizitoni vendlinjën tuaj, sigurisht që keni një aktivitet, udhesh një edhe një klub futbolistik në Gjermani atje ku jetoni, sa po keni mundësi
që ndoshta një aktivitet të tillë apo një mbështetje për të rinjët këtu ta ofroni, qoftë edhe në këtë aspektin e zhvillimit apo inkorporimit të tyre në sport? Unë jam kryetari i klubit FC Kosova Minhend. Jam aktivista që me 20 vite në te klubi i Kosova në Minhen, i integrojmë shqiptarve, i ndimojmë shqiptarve atje. Këtu në Lugin, klubin e futbolit Tërnovci, jam sponsor general, mundona mja plocu disa kushte sa ka mund mundësi, po sa ka nevoj klubi, është e pa mundshme ndashte, po nuk i lojmë keq kur t'ken nevoja. Gjithashtu edhe klubin në Lugina i pajismi me veshmbathje që disa vite. Ka edhe një aktivitet tjetër bamirës apo humanitar që bërni në vazhdimësi edhe me shoqatën jetimat e Ballkanit në Kosovë, është një bashkëpunim i shkëlqyeshëm ndër vite, duke qenë afër edhe këti humaniteti po e quaj, sa kanë nevoj qytetarët shqiptar në këtë zonë, ndoshta për mbështetje, sa ka nevoja të tila? Nevoj këto vendastet tonë kanë shumë për mbështetje. Ne jemi mundu, unë jam në shoqatën jetimet e Ballkanit në Minhen, në kryesinë e shoqatës. Munduhemi që çdo rast që është i papërballueshëm, çdo rast i rëndë që ashtu, ta shtyjmë, ti ndihmojmë. Shoqata jetimet e Ballkanit ka ndërtuar shtëpia këtu, ka bërë sene shumë të mira në Lugin, edhe është në vazhdimësi duke punu. Do të thotë, besoj dhe në kohën e ardhme do të kemi, në të ardhme do të kemi edhe ma shumë aktivitete me shoqatën jetimet e Ballkanit. I nderuar, falënderit për kohën tuaj, për prezencën në këtë intervistë në fshatin tuaj të lindjes. Ishte kënaqësi dhe uroj që këto ditë t'i kaloni sa më mirë të jetë mundur. Falënderit shumë, ju falënderoj juve për ardhjen e juve në Luginë, RTK-s i dëshirojmë punë të mbarë. Falënderit. Do të kthehemi me zhvillimet e tjera të ditës së sotme. Punëtorët e sigurimit fizik të Korporatës Energjetike të Kosovës kanë protestuar duke kërkuar kthimin e tyre në punë. Për të diskutuar në lidhje me kërkesat e tyre, në studio kemi zotin Nexhat Lumnica, i cili është kryetari i sindikatës së re të KEKUT. Zoti Lumnica, mirë se erdhe në InfoPlus. Atëherë, cilat kanë qenë kërkesat e punëtorëve sot në protestën e mbajtur para objektit të qeverisë? Po, kërkesat e punëtorëve të sigurimit fizik në KEK janë të kahmëzshme, pra prej vitit 2007, atëherë kur këta punëtorë është dashur të kthehen në KEK, sepse në vitin 2004 këta janë huazu prej KEK-ut të një kompani private, me të drejtë ligjore atëherë, mirë po është e jashtë ligjshme këta punëtorë dhe ky departament të ndërruhet në vazhdimësi, dhe këtë departament është të ndëru në vazhdimësi. Gjatë kohës se kjo qeveri që ka qenë opozit, pra kjo bardhi politike, gjatë kohës në opozit ka premtuar se ju keni të drejtë dhe në momentin që e marim pushtetin, ata do të rikthejnë këtë departament sepse është të ndëruar pa leqëshëm, mirë po e njëjta gjë po të ndëruhet edhe tani, dhe ditëve të fundit e kemi pa një fitus të shpalur nga Korporata Energjetike e Kosovës, që dhe të thëtë që nuk pëndalet trendi i tenderimit jashtë leqëshëm, dhe këta punëtorë normalisht kërkojnë të këtheje në vendin e tyne, ashtu që shkanë qenë, sepse këtë departament nuk është privatizu, është huazu, pra nuk kanë marë asë një aksion, nuk kanë marë asë gjë prej Korporatës Energjetike e Kosovës, si që kanë marë shoqëritë aksionare, mirë po, vetëm jenë huazu dhe jenë të ndëru. Normalisht që këta punëtorë deri në vitin e kalum kanë pas një pagë jashtë zakonisht të vogël, të ullët, që i bjenë 260 euro, e tani e kanë dikun rrëth 350 euro, edhe pagat jenë të ullëta, krahasim me punëtorët e KEKUT, dhe jenë të diskriminum, faktikisht, kanë bërë disa herë padinë për gjyqë, dhe gjykatat herja kanë dhënë pozitive, herë negative, e disa ndejën e për gjykata, mirë, por nuk u këthynë asë një herë, si që të kënë e drejta e tyne, e leqshme, sepse jashtë leqshme po të ndërohen, dhe ne kërkojmë nga qeveria e Kosovës, sëtë që atë premtimin që e ka dhënë dje, që ato që ka thonë dje, që jënë të paleqshme duke u të ndëruar,
le ta marrë edhe sot. Mirë, nga viti 2007, thani këta punëtor janë marrë nga... Janë tenderuar. Janë tenderuar, ka pas takime edhe me ish kryeministrat dhe po e përmani vazhdimisht kryeministrin Kurti, i cili sa ka qenë në opozit, ju ka dhënë premtime. Prej momentit kure ka marrë pushtetin, jeni takuar me kryeministrin në mënyrë që të bëni një zgjidhje për këta punëtor? Me kryeministrin nuk jemi takuar, me ministrin e zhvillimit ekonomik po, me bordin e KEKut, me menazmentin e KEKut, mirë po sa janë premtimet dhe tërhiqen prapë vazhdojnë me tendere, thjesht kjo është e jashtëleqme. Ne nuk po thumë se ka fillu tani, mirë po një shpres ka qenë të ky departament, të këta punëtor, kur ti në një kohë, në një moment i mbështet se me të vërtet po të ndërruan pa leqëshëm, edhe sot janë të tilë. Dhe me thonë që nga viti 2007, sa punëtor janë duke kërkuar të drejten legjitime që thani që të jenë punëtor të KEKut dhe mos të të ndërruan? Po, këtë departament i ka afërsisht 400 punëtor, në realitet edhe atëhere kanë qenë të tilë, do shta numëri ka qenë pak më i madhë, mirë po tash ka shku duke u zvëglu dhe këta 400 punëtor duhet i kthehen sepse është edhe në interes të qeverisë së vendit, edhe në interes të korporatës energjetike të Kosovës, se kur dikush privatizohet, është pasuri vetëm e dikujt e individit e jo e shoqërisë. Dhe në këtë moment, nëse ne nuk jemi privatizu, atëherë pse mos të takon kjo pasuri gjithë atyne punëtorve dhe de fakt edhe korporatës energetike e këtë Kosovës i konvenon të aketë sigurimin e vetë pëse duhet të aketë në shërbim jetik në korporat kasme rëndësi për vendin të aketë në sigurim privat. Do me thonë, ju përkërkoni që këta punëtor të rikthehen, të kthehen në vendet e tyre të punës dhe mos të tenderon dhe sigurimin e objekteve të KEKut ta kenë këta afer 400 punëtor dhe mos të ketë kompani private të sigurimit të objekteve të KEKut. Po pasit që edhe është në interes të KEKut, edhe të qeverisë e vendit se ka një loj përgjëtsia dhe qeveria e vendit për këtë sigurim fizik në objektet vitale të KEKut, ne kërkojmë edhe ligjshëm, sepse këta nuk kanë marrë kur gjë nga aksionet që ju takojnë kur një departament mund të privatizohet apo të bëhet shoqëri aksionare si që më bëhë departamentet tira. Pra, kjo nuk ka marrë dhe e kanë të drejten e ligjshme, këta punëtorë drejten e plot që të këtë e në korporatë energetike të Kosovës. Ne nuk po kërkojmë ma shumë se sa respektimin e të drejtës ty në respektimin e ligjit, pra. Ne e shohëm edhe kohëve të fundit. Paguhen ma pak, zoti Lumnica, këta punëtor nga kompanit private, nga që janë paguar si punëtor të korporatës energetike të Kosovës? Po normalisht se paguhen shumë ma pak në krahasim me punëtorët e korporatës energetike të Kosovës, mirë po në rast se dikush e fiton tenderin, normalisht e fiton për me fitu, mjetë e materiale, e pse duhet me fitu oligarke në këtë rast, dukon me fitu punëtorët që me të vërtet kanë qenë punëtorët e KEKut, dhe këta punëtorë nuk i kanë shkëput kontratat e tyne me KEKun asë njerë, sepse jenë kanë të huazuar, dhe s'kam pasë se cysh e shkëput kontratat. Po, nëse nuk është shkëputur kontrata me KEKun, zoti Lumnica, dhe ata punojnë në një kompani private, a nuk ishtë dashur që KEKu ti paguaj pagat e këtyre punëtorve për derisa thani që paguhen më pak se të gjithë punëtorët të cilët janë në nëmbrelën e KEKut? Po, derisa nuk është shkëputur kontrata, po theme. Po, është dashur, ligjërisht është dashur të vepruat ashtu, mirë, po korporata energetike e Kosovës në atë kohë ka tenderu këtë departament sikur të jetë privatizum. Jo sikur që janë huazu, po sikur të jetë privatizum. Në këtë rast, momentin që e kanë tenderu jashtëleqëshëm. Po e njëjta po vazhdojnë edhe sëtë. Unë nuk e di pse duhet me vazhdua dhe sot në rase në thirme, në respektimin e ligjet,
në shtetin ligjor, në shtetin e së drejtës. Nuk e di pse duhet me vazhdu të ndërimi jashtëligjshëm. Po, dhe e përmendët edhe gjykata, tha që disa gjykata kanë vendosë në favor të këtyre punëtorve, disa të tjera në disfavor, dhe me thonë që nga viti 2007 ende nuk është një vendim i prerë edhe nga ana e gjyqësorit që këta punëtor i takojnë në këtë rast kekut, ose mund të tenderohen vazhdimisht si që pëndodhë që nga viti 2007? Po, pa dit, nuk jem bo më njëherë në vitin 2007, sepse punëtorët kam pas shpres dhe pa dit kryesisht janë individuale në atë kohë, jënë pra prej vitit 2010 të tutje, kure kanë vrejtë që këta punëtorë me të vërtet nuk janë duke i këthyër korporata energetike Kosovës, disa gjykata e kanë rikthy landa në gjykatën themelore, kurse disa ka vendos pro, mirë po ende nuk është kryu, sepse keku vazhdimisht bën ankesa deri në gjykatën supreme, e që besa që e kemi në model edhe në gjykatën kushtetuese, që ka bo ankes dhe modeli pra i punëtorëve me ndrime që ju paguen vikendet, për, dhe më thamë, vikendet 50% që duhet jenë pagume. Edhe pse, e vendimit gjykatës është të paguen ato vikende dhe është dash përmbaru si t'ja merë ato mjetë e materiale, prap keku nuk është duke respektuar për punëtorët e vetë, e lerë ma për punëtorët e sigurimit fizik. Dhe me thonë, në kek përveç kërkesave të punëtorëve të sigurimit fizik, ju mbuljani dhe jeni kryetari sindikatës të gjithë punëtorëve të keku, cilat janë kërkesat më të mëdha që vinë në adresë të sindikatës nga punëtorët e kekut? Po, kërkesa kryesore është ngritja e pagave, që ne kemi pasë edhe disa protestat gjatë këti viti, mirë po ne kemi arrit me rrit shujtë në ushqimit, se ka qenë një shujtë prej njerë 74 cent, mirë po edhe jo edhe të ngritet poga, ne e shohemi inflacionin në Kosovë që i ka ndodhë, dhe zdo të qmim është ngrit, po poga nuk është ngrit, edhe pse korporata energetike Kosovë e zvitin e kalum ka pas një profit të jashtëzakonshëm, bazuar në eksportin e energjisë elektrike që i ka bo, pra pagat nuk jenë rritë, pagat jonë ato që i kanë qenë dhe është kërkesë permanente kjo. Mirë po kërkesë tjetër është edhe për punëtorët me ndrimet që i kanë fituar, diko 1317 persona kanë fituar padin që i kanë bo për pagesën e vikendeve, që në keku edhe sëtë nuk ja o pagun, i kanë marë me përmbarus, ka shku deri të gjykata kushtetuese, si që thash, dhe në fund i kanë marë, mirë po prap, tash e tutje, nga viti 2017 e tutje nuk është pagua asgjë për ata punëtor, madje edhe ata punëtor të cilët nuk kanë bo padi, nuk kanë marë asgjë. Kjo është kërkesë permanente, sepse në rrasë se vazhdan keku këtë mos respektim, punëtorët prap do të shkojnë e për gjykata, dhe une konsideraj se kjo është keq menaxhim, në rrasë se keku pagun kamata për vendimet e gjykatës, se nuk i respektan gjykatës themelore, pastaj të apelit, pastaj gjykatës supreme dhe gjykatës kushtetuese, dhe pse duhet të shkoj përmes gjykatës, duke pasur parasysh që këta punëtorë kanë fituar të drejtën e tyre, pse duhet mos të respektohet. Kjo i bjen pikërisht një keq menaxhim, unë e konsideroj kështu, sepse dihet që po humb nëse shkon përmes gjykatave. Sigurisht po më tingëllon mu që këta kanë ndërlidhshmëri, ndoshta edhe me avokatën për të kenë një përfitim apo të qapo dionë e qëfar forme me ndojnë. Thatë që nga viti 2017, dhe me thonë, më herët është marë vendim dhe gjykata kushtetuese ka vendosur që keku duhet t'i paguaj 50% të punëtorëve të cilët kanë punuar gjatë vikendeve. Mirë po, nga viti 2017, deri sot i po vazhdon avazi i vjetër dhe keku nuk po vazhdon t'i paguaj punëtorët për punët të cilët i bëjnë gjatë ditëve të vikendeve dhe ditëve të festave? Nuk, vetëm vikendet nuk i pagun, por nuk vazhdon edhe matutje, edhe për kunder vendimit e vitit 2017 gjykatës themelore, pastaj vendimet e gjykatës apelit, pastaj vendimet gjykatës supreme dhe gjykatës kushtetuese, deri tash është jenë përmbaru mjetet
prej vitit 2019, në fund të vitit 2019, atëherë kur hen në fuqi ligji i punës, deri në vitin 2017, po nga 2017 e tutje nuk është bë pagesa për punëtorët me ndryme për vikende. Dhe këto e kërkojmë urgjent që të bëhet, pasi që kjo është drejt e ligjshme që bëran nga ligji i punës. Dhe cilët janë hapat që sindikata do t'i ndërmarë ditëve dhe muajve në vazhdem, karshi gjithë tyre kërkesave që vinë nga punëtorët e korporatës energetike të Kosovës? Po ne rrugë tjetër nuk kemi, përveç se nëse nuk kuptohemi me negociatën, ne jemi duke negociuar për këtë vendim të gjykatës dhe si do të del keku me a do t'i bëj pagesat apo jo, në rrasë se nuk ka vendim ashtu si që thëtë gjykata, pra ashtu që që ka verdiktin që i kanë fitu të drejten e tyre, atëherë ne mund të bojmë protesta, greva, deri në realizimin e kësaj kërkese, po edhe kërkeset për ngritjet pagave, gjithashtu punëtor të kekot kushtet i kanë jashtëzakonisht të rënda, punojnë në rrezikshmëri, pra vetëm në gjatë vitit, çdo vit pothuajse punëtor të kekot vdesin nga smundjet që ne dyshojmë që i marrin gjatë procesit të punës 1% të stafit dhe kjo rrezikshmëri nuk paguhet në kek. Përkundër kësaj, edhe pse në ligjin e punës thuhet se aty ku ka vende me rrezikshmëri dhe edhe përkundër masave mbrojtëse nuk mund të ikë rreziku, duhet të ketë 30 ditë pune pushim vjetor, kjo nuk aplikohet në korporatën energjetike të Kosovës, gjithashtu janë kushtet jo të mira si pajisjet personale, maska, dorëza, edhe këto kushtet elementare nuk i plotësojnë për punëtor, me gjithat punëtorët asnjëherë nuk presin që të pajisen me këto pajisje personale, si që thot ligje, mirë po e kryin punën me ndërshmëri dhe nuk ndalen vetëm për të prodhuar energjinë elektrike. Zoti Lumnica, unë e di që ka mjaft edhe probleme tjera dhe çështje tjera të cilat kishim mundur ti diskutojmë sa i përket gjendjes së punëtorëve dhe kërkesave të tyre, mirë po më keni thënë që duhet të ju liroj para orës 17:40 për arsye se keni edhe obligime të tjera. Unë ju falenderoj që keni qenë pjesë e magazinës dhe falënderit që ndatë të gjitha shqetësimet e punëtorëve me shikuesit e televizionit të Kosovës. Faleminderit edhe ju për ftesën. Falënderit. Do të vazhdojmë tutje të nderuar shikues, do mundohemi që ta kemi në një lidhje të drejt për drejt zotin Ragmi Mustafi, i cili është nga Këshilli Kombëtar Shqiptar në Luginën e Preshevës, siç po raportojnë mediat këtu në Prishtinë, po flitet që tashmë zoti Mustafa është emëruar këshilltar i zëvendës kryeministrit të Republikës së Kosovës, zotit Besnik Bislimi. Mirë po, për të marrë lajmin e fundit dhe për të mësuar më shumë në lidhje me këto raportime, kemi në një lidh direkte zotin Mustafa. Mirë se erdhe në Info Plus. Përshëndetje. Atër, është i vërtet lajmit që jeni emruar këshilltar i zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi? Po, kjo është e vërtet, jemi në procesepër, për pjesën tjetër, me gjitha të jam jashtëzakonisht i emocionuar dhe jashtëzakonisht krenar që do t'i bashkohem zotit Besnik Bislimi për kasisë qeverisë Kurti. Dhe në çfarë cilësie, cili do të jetë roli juaj në kabinetin e zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi? Do të merrni ekskluzivisht, me problemet e qytetarëve të Luginës së Preshevës apo do të keni edhe ndonjë rol shtesë? Po, do të parasysh që deri më tash kemi pasur një bashkëpunim jashtëzakonisht të ngushtë me zotin Bislimi sa i përket çështjes së shqiptarëve në Luginë të Preshevës. Patur këtë parasi, sigurisht se do të angazhohem si këshilltar politik për Luginë të Preshevës. Përveç Luginës, normalisht që nuk jeni i pari që emroheni në këtë pozit, kemi edhe zojën Ardita Sinani, e cila është këshiltare e kryeministrit Kurti, më pastaj sot vetë se jeni emruar edhe ju, zoti Mustafa, mendoni që me këto emrime dhe me angazhime në qeverinë e Republikës të Kosovës do të arrini që t'imbroni të drejtat e
qytetarëve shqiptar të Luginës dhe do të arrini që t'i përmbushni kërkesat e tyre të cilat i kanë karshi institucioneve të Republikës së Kosovës, por edhe atyre të Shqipërisë. Po, kjo në radhë parë tregon për fokusin e qeverisë kurti sa i përket Luginës së Preshevës dhe në radhë ditë për përkushtimin e qeverisë kurti sa i përket Luginës së Preshevës, duke angazhuar edhe qelltar politik në kuadër të kësaj qeverie që nuk ishte praktik e qeverive të mëhershme, aq më tepër në këtë mënyrë përveç se po tregon interesimin e jashtëzakonshëm, ka marrë edhe vendime si në buxhetimin e mbështetjes përmes buxhetit 2 milionësh e më pas edhe me ekzekutimin e atyre duke përfituar 78 projekte sa i përket shoqërisë civile, shoqërive sportive, përkatësisht klubeve sportive dhe të gjitha atyre që kanë qenë të parapara me atë konkurs dhe krejt në fund sot është marrë edhe vendimi për cili është një lajm i mrekullueshëm për shqiptarët e Luginës së Preshevës për financimin e teksteve falas për shkollat fillore ku do të përfitojnë diku 4000 nxënës të Luginës së Preshevës, përkatësisht 4000 familje të Preshevës, Bjanosit dhe Medvegjës, e që është për herë të tretë që qeveria e Republikës së Kosovës, përkatësisht kryeministri Kurti, është duke u angazhuar për ta lehtësuar procesin edukativo arsimore, aq më tepër në kuadër të saj për të mbështetur në një kohë krize në të cilën ekziston në Luginë të Preshevës. Po, sepse zoti Mustafi në këtë studio kur kemi qenë bashkarisht ka qenë njëra ndër kërkesat kryesore të juaja sa i përket mbledhjes dhe furnizimit me libra shqip të nxënësve të cilët mësojnë në Luginën e Preshevës. Unë të falenderoj për këtë paraqitje dhe të uroj punë të mbarë shumë suksese. Faleminderit gjithashtu. Nga Preshevë kthehemi edhe një herë me informacionet të tjera të ditës në Prishtinë. Kryetari i Kryeqytetit për Parim Rama ka dëgjuar nga avokati i popullit Naim Çelaj për një varg shqetësimesh e problemesh që janë ngritur nga qytetarët. Nga qasja e personave me aftësi të kufizuara e deri tek zgjidhja e problemeve me qend e ndacak, Rama ka premtuar se i ka adresuar shumë prej tyre. Qasja e personave me aftësi të kufizuara ka qenë njëra ndër temat më të rëndësishme që është diskutuar ndërmjet avokatit të popullit Naim Çelaj dhe kryetarit të Prishtinës për Parim Rama. Ne e kemi trajtuar çështjen e qasjes në pikërisht në ato që ka ju alëtu personave të personave me aftësi të kufizum dhe personave që kanë si temi nevoja për me pas kushtet veçanta mi u kriju qasje. Çelaj si problem e përmendi edhe kontaminimin e ujit të pishëm, legalizimin e objekteve pa leje si dhe problemet me qenë të ndacak. Kryetari Rama tha se e popunohet në zgjidhjen e këtyre problematikave, ndërto përmendi trajtimin e qenëve ndacak. Ne kemi pas fokus faktikisht edhe kemi investu më shumë se 1,5 milion deri tani në trajtimin e qenëve ndacak, që është ndoshta me thonë 20 fishi i qeverive të mëparshme, e po ashtu edhe në nivel, si nivel lokal, si nivel qendror. Takimet e përbashkëta u tha se do të vazhdojnë mes dy institucioneve. Ka ndërruar jetë ish rektori Universitetit të Prishtinës Zenel Kelmendi. Kujtojmë se profesor Kelmendi nga vitin 91 deri në vitin 96 ishte dekan i Fakultetit të Mjekësisë në Prishtinë, kurse prej vitit 97 ishte rektor i Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina deri në pension. Në vitin 2007 varrimi i të ndjerit bëhet sot në orën 18 në varrezat e Prishtinës në Arbëri. ...21 emigrant kanë vdekur në një përmbytje të anijes në ishullin italian të Lampedusa, than të mbijetuarit për mediet lokale. Një grup prej 4 personash që i mbijetuan katastrofës u than shpëtimtarve se ishin në një varg që ishte nisur nga Sfax në Tunizi dhe ishte fundosur rrugës për në Itali. Me blokun e përgatitur nga redaksia e lajmeve ndërkombëtare, ne e përmbyllim këtu magazinën për ditën e sotme. Unë ju ftoj që edhe më tutje të shoqëroani me programet tona në vazhdim. Bashkë do shihemi nesër.
Katër të mbjetuarit me origjinë nga Bregu i Fildisht dhe Guinea arritën në Lampedusa të Mërkurën. Të mbjetuarit tre burra dhe një grua u than shpëtimtarve se ishin në një varkë me 45 persona duke përfshirë tre fëmijë. Ata than se varka e tyre u largua nga Sfax të ejtën e kaluar, por u përmbyt brenda disa orësh. Ata më tej than se u shpëtuan nga një anije mallrash dhe më pas u transferuan në një anije të rojës bregdetare italiane. Roja bregdetare italiane raportoi për dy anije që u përmbytën në zonë të dielën, por nuk është e qartë nëse kjo anije është një nga ato. Më shumë se 1800 njerëz kanë humbur jetën deri më tani këtë vit në kalimin nga Afrika e Veriut në Evropë. Autoritetet tuniziane thanë se Sfax, një qytet port rreth 130 km nga Lampedusa, është një port e njohur për emigrantët që kërkojnë siguri dhe një jetë më të mirë në Evropë. Ditët e fundit, anijet italiane të patrullimit dhe grupet e bamirësis kanë shpëtuar 2000 persona të tjerë që kanë mbërritur në Lampedusa. Tunizia ka parë një valë racizmi kundër afrikanëve me ngjyrë në muajt e fundit dhe përpjekjet për t'u larguar nga vendi me anije janë shtuar. Prezidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen vizitoi Slovenin të Mërkurën për të treguar solidaritet dhe për të diskutuar se si Bashkimi Evropian mund të ndihmojë shtetin e saj anëtar i cili u shkatrua nga përmbytjet e fundit, ku humbën jetën të paktën 6 persona dhe u shkaktuan dëme të mëdha. Von der Leyen u takua me kryeministrin sloven Robert Golob dhe vizitoi një rajon të goditur nga përmbytjet në vend. Zyrtarët sloveni kanë përshkruar përmbytjet e javës së kaluar si fatkeqësinë më të madhe natyrore në historinë 32 vjeçare të vendit. 2/3 e territorit të shtetit alpin u prekën dhe dëmi mund të arrijë në miliarda euro, thanë zyrtarët. Golob ka thënë se dëmi më i madh ishte në infrastrukturën rrugore dhe energjetike dhe se Slovenia do të ketë nevojë për mbështetjen e BE-s për ta rindërtuar. Një numër vendesh ka ndërguar tashmë njerëz dhe pajisje për të ndihmuar. E në Vatikan, Papa Francesku lut për viktimat e përmbytjeve në Sloveni dhe Gjorgji dhe falenderoi ata që ofrojnë ndihmë. Zëvendës Ministre e Mbrojtjes e Ukrajinës tha se ushtria vendit nuk e ka konfirmuar një bastisje që dyshohet se ka ndodhur të martë në bregun lindor të okupuar të lumit Dnipro. Zyrtarët Ukrajinas aluduan për një detyrë të pas specifikuar që ishte përfunduar, por nuk e futën në shumë detaje. Ndërkohë mediat shtetërore ruse dhe zyrtarët ushtarak pretenduan se trupat ukrainase u përpoqën të zbarkonin pranë fshatit të pushtuar nga Rusia në Kozaçi Laheri në bastisjen e raportuar. Një total prej 25 ushtarësh ose u vran, ose u kapën duke përfshirë 3 oficer, tha një ushtarak duke shtuar se të mbjetuarit tani janë të burgosur. Në anën tjetër, Kievi ka arritur sukses të pjesëshëm në frontin jugor si pjesë e operacionit të tij kundër sulmues, tha Maliar, zëvendës ministri i Ukrainës së Mbrojtjes. Ndërkohë Moska po fokuson vëmendjen e saj në zonën përreth qytetit të Kupiansk në rajonin Harkiv, shtoi ajo. Në teren një shpërthim në një fabrikë industriale në verilindje të kryeqytetit, rus plagosi 25 persona njoftuan media shtetërore të Mërkurën, ndërsa pas granatimeve në Nikopol, një 18 vjeçar u vra dhe tre burra të tjerë u plagosën pasi sulmet ruse goditën lagjën jugore të Ukrainës, tha të Mërkurën një zyrtar ushtarak lokal. Ai shtoi se të plagosurit pësuan trauma nga shpërthimi i minës dhe plag të predhave, ndërsa infrastruktura civile u dëmtua. Delegatë nga 8 vende po takohen në qytetin brazilian të Belém për një samit 2 ditor mbi çështjen e shpërzimit të Amazonës, takimi i parë i tillë në 14 vjet. Një deklaratë përbashkët të martën krijoi një aleancë për të luftuar shpërzimin, por ela çdo vend të ndiqte qëllimet e veta të ruajtjes. Ruajtja e Amazonës është një pjesë qendrore e përpjekjeve për të trajtuar ndryshimet klimatike. Përpara samitit, presidenti brazilian Luiz Inácio Lula da Silva kishte bërë thirrje për një qëllim të përbashkët për t'i dhënë fund shpëllëzimit deri në vitin 2030, një politikë që qeveria e tij tashmë e ka miratuar. Rreth 60% e Amazonës, pylli më i madh i shiut në botë, shtrihet në Brazil. Vendet e tjera të përfasuara në tubim janë Bolivia, Kolumbia, Ekuadori, Guajana, Peruja, Surinami dhe Venezuela. Në fjalën e tij të hapjes të martë, Lula foli për përkeqësimin e rënë të krizës klimatike dhe tha se sfidat e epokës sonë dhe mundësitë që dalin prej tyre kërkojnë që ne të veprojmë. Shpillëzimi në Brazil ka rënë në mënyrë dramatike që kur Lula fitoi presidencën nga paraardhësi i tij Jair Bolsonaro, i cili favorizoi zhvillimin në vend të ruajtjes, por mijëra kilometra katror vazhdojnë të humbasin çdo vit.
Deklarata e përbashkët e quajtur Deklarata Belem, tha se Alianca e Rej do të synoj të parandaloj Amazonën të arri një pikë paktim. Gjatë samitit ka pasur dalime në mendime në disa fusha, për pavarësisht dalimeve, mbledhja padyshimi ka dhënë këtij rajoni një zë, kur bëhet fjalë për luftimin e ndryshimeve klimatike, dhe po shihet si një pararendës i konferencës së OKB-s për ndryshimet klimatike të vitit 2025, e cila do të mbahet gjithashtu në Belem. Samiti u hap në të njëjtën ditë kur paneli i ndryshimeve klimatike të Bashkimit Evropian konfirmoi se korriku kishte qenë muaj më i nxehtë i regjistruar globalisht. Miliarda pemë që përbëjnë Amazonën bajnë sasi të madhe karboni të akumuluar gjatë shekujve dhe çdo vit gjethet e tyre vazhdojnë të thithin dioksid karboni që përndryshe do të mbetet në atmosferë dhe do të kontribuante në rritjen e temperaturave globale. Bota tashmë është ngrohur me rreth 1.1 gradë Celsius që nga fillimi i epokës industriale dhe temperatura do të vazhdojnë të rriten nëse qeverit në mbar botën nuk bëjnë shkurtime të mëdha të emetimeve. Numri të vdekurve nga përmbytjet e fundit në Pekin është rritur në 33 sosh. Në mesin e tyre edhe 5 personat e ekipeve të shpëtimit. E 18 të tjerë mbeten ende të zhdukur sipas autoriteteve përgjegjëse. Rreshtjet rekord të shiut shembën 59.000 shtëpi, dëmtuan 150.000 sosh, kështu duke shkatruar infrastrukturën dhe përmbytur pjesë të periferisë dhe zonave përreth kryeqytetit e Kinës. Në një konferencë për media, nën kryetari bashkisë së Pekinit tha se përveç dëmeve të konsiderueshme në infrastrukturën rrugore, u dëmtuan edhe më shumë se 100 ura lidhëse. Ai shprehu ngushëllimet edhe për viktimat dhe zyrtarët e kërkim shpëtimit, të cilët vdiqën në kryet e detyrës. Përmbytjet e fundit po cilësohen si fatkeqësia më e keqe natyrore që ka goditur Pekinin që nga viti 1998, ku vdiqën 4150 njerëz përgjatë lumit Yangtze. Shpëtohet një 25 vjeçar pas 35 orësh në detë në një anije pothuajse të fundosur. Kjo ngjarje pas zakont ndodhi 12 milje larg brigjeve të Floridës në Oqeanin Atlantik. Varkëtari, 25 vjeçar, Charles Gregory, kishte shkuar në një udhëtim peshkimi, deklaroi për media babai i tij. Rojet bregdetare në Shëbëa treguan se 25 vjeçari u shpëtua pasi u pa nga një ekuipazh kërkimi nga aeroplani, ku e pa atë të varur në një lloj varke peshkimi të vogël pothuajse të përmbytur. Babai i tij Raymond Gregory tha për CNN-in se djali i tij kishte humbur jelikun e shpëtimit dhe celularin. Kishte parë peshkaqen dhe ishte pickuar nga kandildeti. Baba i shtoi se ndonë se Charles ishte friksuar për vdekje, a i kishte pasur me shumë biseda me Zotin ato 30 orë, se sa ka pasur gjatë gjithjetës e ti. Një dyqan në Florida shiti biletën e vetë me fituese Mega Millions, që fitoi të martën brëma jackpotin prej 1.58 miliard dolarësh apo 1.24 miliard euro. Numrat fitues ishin 13, 19, 20, 32, 33 dhe një megaball prej 14. Mbajtësi ose mbajtësit e asaj bilete mund të zgjedhin të marrin një pagesë të përafërt prej 783.3 milion dollar pa taksa ose të shkojnë me opsionin e pensionit. Jackpoti ishte rritur që kur u fitua për herë të fundit në New York në mes të prillit. Së bashku me të qenit dhe jackpoti më i madh në historinë e Mega Millions, ai me sa duket ishte i treti më i madh në historinë e lotarisë amerikane.